Po shikoj një gjë edhe më të rëndë, Esmeralda, sepse këtu skandali po mbulon skandalin dhe njerëzit po bëhen të pandjeshëm. Po flasim për një person që ka arritur t'i marë, si them, pensionet, pasurin e 17.000 spanjollëve, dëmin e imazhit e Shqipërisë, është shumë i rëndë, është shumë i madh. Po flasim për gjëra shumë të rënda, por këtu, nga që kalohet nga 430 milion inxhiratorësh, kalohen në miliardat të tjera, në milionat të tjera, në krime më të mëdha, neve këto mashtrimet kompjuterike me Forex, me kriptovaluta, na duken shumë largë dhe nuk kemi atë ndjeshmërinë për ti ndjekur. Ama, policitë e vendeve europiane, si është policia spanjolle, policia gjermane, policia suedeze, e cila ka financuar grupin, ka financuar me para që ta hetojnë, kanë sjellë ekspertizën e spanjolle këtu të bëj ekspertin e IT-së të kompjutrave, sepse kanë gjetur mbi 300 kompjutra, kanë marrë USB-t, harddiskjet, e kanë bërë ata ekspertizën teknike. Policia gjermane ka shkuar në Gjeorgji. Dohon, është një pol prej 12 vendesh që është përfshirë. Ka Dhe një operacion i SPAK-u gjerë. në Shqipëri, për shkak se është në një proces zgjedhjesh për leadershipin e ri, hesht për emra kaq të rëndësishëm. Çfarë do të thotë kjo? Që duan të ta kalojnë kështu lehtësisht këtë personazhin, siç kanë kaluar me personazhet e tjera, me ministra apo atje. Ne po flasim për gjëra shumë serioze të shtetit shqiptar. Po na ikën, si të them, cipa në sy e shteteve të tjera. Po, të paktën në media, unë lexova se ky është edhe djali i një gjyqtareje. Një gjyqtare, Ish po. gjyqtareje që merret aktualisht me komisionerin. Pra, mund të jetë ndoshta edhe kjo lidhje se pavarësisht se janë në SPAK, ata prokuror dhe gjyqtar kanë qenë në këtë sistem edhe më përpara, nuk është se erdhën nga hiçi. Jo, kur bëhet fjalë për hetime, aty nuk ka lëshime, në kuptimin që hetimet kanë Jo nisur që nuk del policia emri, që spanjolle. nuk aty. Hetimet kanë nisur dhe ne dimë A, që kur janë policitë e tjera të përfshira i detyrojnë, po. kjo është problemi leadershipit të atyre që drejtojnë institucionet shqiptare, sepse të gjithë gazetarët me pak komunikime telefonike me vartësit e tyre e kanë kuptuar direkt për këtë bëj fjalë. Dhe ata mund të fshehin si që kanë fshehur për 2 javë, por policia spanjolle e bëri lik në gazetën më të madhe spanjolle, që shet miliona kopje dhe klikohet me miliona herë gjatë ditës në website-in e saj, vuri emrin e tij dhe kjo koincidoi me faktin që kryeministri i Shqipërisë para pak ditësh ishte në Madrid. Takoi kryeministrin Po, spanjoll, e dhe përqafoi internacionalen socialiste. dhe ata nuk kanë marrë asnjë feedback. Ata janë detyruar ta nxjerrin në gazeta, ta nxjerrin dhe emrin e tij dhe të thonë që ky personazh është i lidhur me qeverinë shqiptare.